Ambasadori i BE-s në Shqipëri Silvio Gonzato, në një deklaratë nga Shkodra, është shprehur se reforma në drejtësi është shumë e rëndësishme. Ai theksoi se reforma jo vetëm që garanton pavarësinë e sistemit të drejtësisë, por siguron që edhe sistemi i drejtësisë të jetë i përgjegjshëm ndaj qytetarëve. Sipas ambasadorit të BE-s, lufta ndaj korrupsionit është e vetmja rrugë për të integruar në BE, duke theksuar se duhet të jetë prioritet kyç në vendin tonë. Jam këtu në Shkodër me student të drejtësisë për të folur për sistemin e drejtësisë. Reforma në drejtësi dhe rolin që ka dhe shoqëria civile për të siguruar që reforma që u ndërmor në vitin 2016 është një reformë që jo vetëm garanton pavarësinë e sistemit të drejtësisë, por siguron që edhe sistemi i drejtësisë të jetë i përgjegjshëm ndaj qytetarëve. Sepse qëllimi i reformës ishte pikërisht ai që t'u jepte njerëzve besim, besim tek institucioni, besim veçanërisht tek drejtësia e Shqipërisë, sepse kjo është ajo që na duhet për të promovuar një mjedis të shëndetshëm biznesi, të sigurohemi që njerëzit të duan të investojnë në Shqipëri, por edhe të sigurohemi që njerëzit të marrin drejtsinë. I pyetur nëse ndikojnë rastet e korrupsionit, ai u shprehur se është shumë e rëndësishme që institucioni i posaçëm, që u krijua pikërisht për të marrë me rastet e nivelit të lartë të korrupsionit dhe krimit të organizuar, tani po sjell disa rezultate. Mendoj se është shumë e rëndësishme që institucioni i posaçëm që u krijua pikërisht për të marrë me rastet e nivelit të lartë të korrupsionit dhe krimit të organizuar, tani po sjell disa rezultate. Mendoj se i jep besueshmëri vendosmërisë në Shqipëri për të luftuar korrupsionin, sepse korrupsioni është i dëmshëm për shoqërinë, është i dëmshëm për ekonominë, kështu që nëse Shqipëria dëshiron të antarësohet në Bashkimin Evropian, është e qartë rruga që duhet të ndjek. Ky duhet të jetë një nga prioritetet e Shqipërisë dhe duhet ta çojë në rezultate konkrete. Pra, e dini, unë kam besim në sistemin e drejtësisë shqiptare. Mendoj se thjesht duhet ta lëmë të bëjë punën e vet dhe të shohim se çfarë do të na sjellë.